për respekt të pjesëmarrjes në revyn për rapsodë në Rezavlaca, kryetari komunës do të shpërndan disa certifikata falenderimi. Unë i tras me emën edhe vini se cili mërëni. Post mërtum, ose pas vdekis, pos lanë sepa. Hajde vësime. Familje së Ramblacës. Familje së Rezablacës. Ajde pa cilje në rënemen familje së Rezablacës. Олег Назличев. Здесь вот. Shumë e shka e angazhur dhe është më folë shpet, veç pak me mojtë kishë si e mirë. Po shka përshë kërë? Ka se njëtë se kodit. A, po, s'po prek ka heqë. A dhe shkumë më një dasë një qafë, shkumë në blasë, nuk kur shkumë këtë dhëmë, në shkumë se këtë pas tjerë, po shkumë për peshen në të knukë, këtë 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 trapë të të. Ash, hec këtu, edhe ka knumë me neve, shka në kanë qitë pare, edhe ash... Jo shka ishtë djali mirë, se hape pare. Si një shori, kësë vetë prej ka me që ndarë së dikon. Martin dhe Kreshnik Gojani. Hajde Kreshnik! Hajde me babin pashë. Hajde babin për dore. E së përre? Hajde Martin. Kërëtin Bityqi, hajde dhe e nërë. Gzim Bityqi. Gani Kaplani. Hajde, Gani. Kërë i shumë në kësha përshëndetë që të kubimin
Dëgjone pak. Që përshëndit krejt për sportit edhe në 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 diasporës gjithë. Falënderit për juve. Falënderit. Qasim Beka. Edhe pse s'na ka kënu sonte. Agim El Mazi. Se mëse. Se mëse. Iberi Agimit. Se qire El Mazi. Agim El Mazi. Ja. Hajde me zesh. Bëni me zesh. Sinan Gashi. Shmo Sinoni. Sinan Nama. Sinan Burime. Zymer Gashi. Ja, Tauland Gashi. Hajde se po shkon në rrugë apo sku djalë mas djali. Po më thej thosë? Edhe djalin tan më vjen. Ja shkon pro seminin, mos e pasoj. Linor Gashi. Një pjesë mansetës, Linori Mogër. Ua, Linori. Hajde dhe njoki me morë. Linor, për veti. Pashme. Besim os mansetëa. Ramadan Krasniqi, Badru. Kamer Krasniqi. Shpres Sami Pintoli. Shpresim Krasniqi. Fadil Zulfaj. Që i ka rrë vjerinës të këtë jo. Njazi Gashi. Doktor. Urime. Është emblem kombëtare, është Homer i kësaj kohe dhe ju përgëzoj sinqerisht e maksimalisht për këtë organizim të shkëlqyeshëm. Unë dihem te për i nderum që më keni ftu, por ju kisha sugjeru që me i vënu do kriteri dhe me marë pjesë në këtë. Kriteri i parë është vesha kombëtare për të gjithë ata që dalin me performatë. Minimumi të është me pas plisit. Mos harroni që dinamika jetës po zhvillohet në atë mënyrë që kadal vetë po zhveshemi nga tradita tona. Andaj duhemi me shfrytëzu këto raste, me vesh tirçet, me vesh shukën, me vesh xhamadonën dhe me vesh plisin. Ju identifiku si kulturë e jona kombëtare. Faleminderit shumë. Edhe një kam një
një kusht për doktorin. Çdo shaherë që vjen më bë operacion, ti më bë operacion me vesh kombëtare. Dhe ti stop, hajde lut. Se i digoshe. Hajde, a sosetat, hajde mërë. Rësh digoshe. Të lasë një tërnati. Hajde. Ulejme. Grupi Reçapu. Shpejtim për tyqi. Shpejtim për tyqi. Të stanë kryesiu. Me qërgoshi. Hajta e besh. Ibrahim Petri. Ibrahim, pa ti se nuk mora mos të daj, po dhe kisha e në sara. Urime, me. Musti Hasanaj. Urime. Skander Kulgeci. Fadil Lugaxhiu. Hajde Fadil. Hajde Fadil. Jo Fadil. Të bëjë ka. Ka të tonë, ka vetë në zë. Po, po, është të të zë. Ka të zë. Ka të zë. Ka të zë. Fadilin e kur pas shok klasës, me në vaktin e kur pas. Po, ka që e bashkë. Fadilin e kur pas shok klasës. Beqet Kulgeci. Që e beqet, Fadili e mërë për ty. Murime. Jatë kjë dhe skëndirë dhe... Recep Lumi. Fiki! Fajim Guraziu! Hajde, hajde ma shpet, fajim! Hajde Koko! Fajim nuk i harrojmë njërë si ka dhënë një kontribut për herë. Nuk uve sot. Këtë e mërëm, këtë e për punë? Jo. Këtë e mërëm punë dhe për... Ulinë me pejë. Këtë e mërëm punë? Ulinë me pejë. Dhe moshë me pejë. Ulinë me pejë. Ahmet Daka. Produksionet Shqiponia, Rahman Morina. Dhe me kam bjerë, dhe me kam bjerë. Më vizja të me. Adër Rahman. Që duhe. Çani.
Në Vernezi. Për pa fund dhe fund zë njerë zë kolli për punën dhe kontributin që ka dhënë. Edhe në fund kryetarit Zhuvalim Arrej ma nga rapësat të Kosovës. Kolegë të ndërruar të gjithë, u kje hajë, po kam një propozim, tash një vetë, ku shë gjallë, e Serer Zekulli më nëjë ble ka një plis të barë, edhe ka një portirë që edhe me orë. Edhe ka një dashë, ka një godinë. Edhe ka një Thank you.